ardhur, ju ftoj që të ngrihemi në këmbë për ta filluar shërbesën këtë mëngjes. Kënga me numrin 123, flim lëvdimi sjellim ne. 123. Zot, faleminderit për këtë ditë, faleminderit Perëndi për mirësinë tënde, faleminderit Perëndi që kemi mundësinë të jemi në shtëpinë tënde, Perëndi, të adhurojmë së bashku, të dëgjojmë fjalën tënde, Perëndi, të jemi trupi i Krishtit, Perëndi, të ndërtojmë njëri tjetrin. Na ndihmo Perëndi që në çdo gjë të sjellim nder dhe lavdi emrit tënd. Lutemi që dora jote bekimeve të jetë mbi këtë shërbes dhe ti të marrësh nderin dhe lavdin nga çdo gjë. Në emrin e Jezusit lutem. Amen. Mund uleni? Kënga tjetër është kënga me numrin 90. Zot fjala është pasuri. 90.
gjë e lanë mëkatin tim. 78. Kështu që kam patur një gëzim familjar edhe janë së bashku si familje. Nëse dikush ka nevojë për një mask, nëse mundet vllajçimi të këtu dhe të na ndihmoj. Na falem për ndërprerjen. Po thoshim pastorari ka patur një gëzim pra me familjen edhe janë duke kaluar një kohë familjare, do të kthehet sot pasdite, me aq sa informacione kam unë. Por është bekim që ne përsëri kemi mundësinë të mblidhemi në shtëpinë e Zotit, që dyert e kishës të jenë të hapura dhe që besimtarët të jenë bashkë, të kenë mundësinë të adhurojmë Perëndin së bashku edhe të dëgjojmë nga fjala e Perëndisë. Sot është e diela e parë e muajit tetor, kështu që nëse mundet vllageni me një pamje tjetër, është ajo javë po themi e muajit kur ne mundohemi në mënyrë të rregullt të kujtojmë misionarët që kisha jonë mbështet. Dhe për ata që ndoshta nuk e dinë, ne mbështesim familjen Zefi, ata shërbejnë në Tropoj, kanë një kish aktualisht vetëm në Bajramçur, në dielin time, dikur kanë shërbyer edhe në Fierz, por sikur se ndodh me zonat e larta, Fierza është paksuar shumë në numër dhe kisha nuk është më atje. Mbështesim gjithashtu familjen e Ideon Ola, të cilët shërbejnë në Hungari, nëse nuk kanë lëvizur, herë në fundit kanë qenë në Natikanisha. Por kanë edhe një shërbim tjetër në cilin punojnë edhe predikojnë fjalën e Zotit. Mbështesim gjithashtu familjen Fjoki, kanë qenë misionar në kishën tonë, tani shërbejnë në kishën në Lakras dhe gjithashtu kanë nisur prej ndoshta 2 vjetësh dhe një shërbim në kishën në Maribel. Ne I mbështesim ata së pari me lutje, nëse mbani mend tek letrat e shërbesës së ditës së mërkurë, ne kemi një listë me disa kërkesa për lutje. Midis cilave lutemi dhe për misionarët tanë dhe I mbështesim gjithashtu me financat tona, me mundësitë që ne kemi, me aq sa ne kemi premtuar në bazë edhe të besimit që kemi patur se Perëndia do të bekonte financat tona. Kështu që të mos harrojmë, është ai simboli I zarfit aty mbrapa, është pikërisht për të na kujtuar që nëse kemi premtuar për ofertën misionare, premtimi me besim, mos harrojmë të japim çdo muaj atë që kemi vendosur të japim për misione. Nëse s'keni premtuar, nuk është gabim të jepni prapë, gjithsesi edhe pa premtuar, mjafton që të dimë që ajo që futet në zarf
shkon për misionet. Veç rasteve kur dikush nga ju ndoshta e fut ofertën e vet në zarg dhe shkruan që është oferta për kishën dhe nuk është për misionet. Por le të jemi besnik në lutje për ta. Në fakt ne mbajmë bashkë me ta barën e predikimit të Ungjillit atje ku njerëzit ende nuk kanë dëgjuar, dikush ka shkuar atje, ne të tjerët i mbështesim me lutjet tona dhe me financat tona. Kështu që të jemi besnik në lutje dhe në dhënien për misionet. Gjithashtu një kërkesë të veçantë të mëngjes për maman e Çimit, ajo është në spital, është mirë, analizat kanë dalë mirë, po rin atje për një kontroll që duhet bëj ditën e hënë për të siguruar që çdo gjë është në rregull, por të lutemi që Perëndia të ketë dorën e tij dhe ta përdori si një kohë për ta afruar myllin më tepër tek besimi i vërtet që është në Jezu Krisht. Le të shkojmë tek Perëndia në lutje. Zot, faleminderit për këtë ditë, faleminderit edhe një herë Perëndi për këtë mundësi që ne kemi, Perëndi, për të qenë në shtëpinë tënde. Faleminderit Perëndi për besnikërinë tënde ndaj kishës tonë në gjithë këto vite. Faleminderit Perëndi për të gjithë ata misionarë që kanë ardhur dhe kanë shërbyer, o Perëndi, edhe kanë dhënë nga jeta e tyre për të na ndihmuar dhe për të na dhënë edhe fjalën tënde, Perëndi. Unë lutem ndërsa ne mbështesim disa prej tyre që ti, o Perëndi, të përdorësh lutjet tona dhe financat tona, sa do të vogla që mund të jenë ato, për të bërë një ndryshim dhe për të përmirësuar shërbimin dhe punën e tyre atje ku janë. Lutemi Perëndi për familjen Zefi në Tropoj, lutemi Perëndi që ti të bekosh nevojat që ata kanë, lutemi Perëndi që ti t'i mbash të sigurt në dorën tënde, të japësh, o Perëndi, urtësi në vendimet që marrin për shërbimin e tyre, e të kenë mundësinë të vazhdojnë sjellin fryte për mbretërinë tënde. Lutem Perëndi gjithashtu për familjen Ola në Hungari. Lutem Perëndi që ti t'i bekosh ata, na ndihmo Perëndi që ne të vazhdojmë të jemi besnik në dhënien tonë financiare ndaj tyre, por gjithashtu edhe në lutjet tona për ta, Perëndi. Nuk është e lehtë të shërbesh Perëndis, edhe kur je në vendin tënd, siç është Gideoni, por lutem Perëndi që ti t'jesh me ta, ti t'i fuqizosh, o Perëndi, për këtë punë, për këtë shërbim që ata bëjnë ndaj teje. Dhe lutem Perëndi që të kemi mundësinë her pas here të dëgjojmë lajme të mira për frytet e punës tënde në Hungari. Lutem Perëndi gjithashtu për familjen Fjoki. Faleminderit Perëndi për shërbimin e tyre ndaj kishës tonë për vite me radhë. Faleminderit Perëndi për ato bekime dhe mësime që ata kanë dhënë në jetën e gjithë secilit prej nesh, o Perëndi. Lutem që ti t'i ndihmosh ndërsa janë në Laknas, ndërsa mundohen të shërbejnë ty për vite me radhë tashmë atje. Kujtojmë, o Perëndi, që javën tjetër do të kemë dhe një përvjetor, nëse nuk gaboj është përvjetori i 9 i kishës në Laknas. Lutem Perëndi që ti t'jesh me ta, ndihmoj, o Perëndi, që predikojnë fjalën tënde me guxim, kenë mundësinë, o Perëndi, të ndërtojnë bashkë me ty, o Perëndi, kishën tënde. Ndihmoj, o Perëndi, në nevojat që kanë, në çdo nevojë të tyre, o Perëndi, edhe lutem që të dëgjojmë dhe prej tyre lajme të mira e frytet të punës tënde në Laknas, por edhe në Marikaj, atje ku ata janë së fundi. Lutem Perëndi për kishën tonë, lutem Perëndi që të na mbash të sigurt në dorën tënde, të sigurosh për nevojat që ne kemi. Na ndihmo Perëndi që të rritemi frymërisht, të jemi gjithmonë pranë fjalës tënde, të kemi një etje, o Perëndi, dhe një uri të madhe për fjalën tënde. Lutem ta bekosh këtë shërbes, emri yt mrekullar të përlëndohet. Lutem Perëndi gjithashtu për maman e Çimit, për myllin. Lutem Perëndi që ta mbash të sigurt në dorën tënde atje në spital. Lutem Perëndi që t'u japësh zvarësi doktorëve. Lutem Perëndi mbi të gjitha për jetën e saj frymërore, Perëndi. Ndihmoje që në këtë kohë ajo të ketë mundësinë të kërkojë të vërtetën, edhe të gjejë ty, o Zot, të gjejë Krishtin dhe të vendosi besimin tek ty. Lutem Perëndi edhe një herë që të marrësh nderin dhe lavdin nga çdo gjë në emrin e Jezusit. Amen. Mirë, ju ftoj të ngrihemi në këngë për këngën tjetër, kënga me numrin 57. Alitri
Dhe I kërkojnë plaçimin që të lutet për ne, le të lutem. Dhe njëherë Zot, falenderoj për këtë ditë, falenderoj më Zot për mundësinë që na ke dhënë për ta sotëkish. Lutem më Zot të bekosh ofertën e njerëzit që ti do t'i japim ato. Në emrin e Jezusit lutem. Amen. Amen. Kujtohem dhe unë. Sot do të flasim për një temë që duket se e anashkalojmë shumë, edhe është tema e mëkatit. Në përgjithësi flasim për gjëra që na inkurajojnë, për gjëra që na bëjnë të ndihemi mirë, dhe kemi një tendencë, ndoshta edhe në jetët personale, që të mos përqendrohemi aq sa duhet tek ato gjëra që në dukje s'janë të mira, dhe në realitet nuk janë të mira për jetën tonë, por duhet që ne t'i shqyrtojmë në mënyrë që të mësojmë për të mos I bërë përsëri në të ardhmen. Para disa kohësh, ndërsa Irda përkthente një nga librat e Institutit Biblik, gjetëm një material, ishte shumë material I mirë në fakt, që flet për ciklin e mëkatit. Fakt ne gjithë jemi mëkatar dhe secili nga ne besoj, ndoshta jo çdo ditë, por e gjen veten duke bërë pyetjen, si përfundova këtë? Si e bëra këtë gabim? E di që Perëndia nuk e do prej meje, kam vendosur madje ndoshta disa herë në jetë që nuk do ta bëj një gjë të caktuar, por përsëri e gjej veten duke bërë një gabim, një mëkat në sytë e Perëndisë. Dhe do të shohim 3 shembuj të 3 personazheve në Bibël, të cilët mëkatuan, por asnjë prej tyre nuk u nis duke thënë çfarë mëkati mund të bëj sot. Mëkatuan dhe vuajtën pasoja, por asnjë prej tyre nuk mendoi fillimisht për pasojat që do të sillte mëkati I tyre. Nëse keni na ndihmon me pamjen, ne do të shohim 3 personazhe, 3 situata. Së pari do të shohim Evën dhe frutin e ndaluar, së dyti do të shohim Akanin dhe pasurinë e ndaluar, dhe së treti do të shohim Davidin dhe gruan e ndaluar. Asnjë prej tyre nuk u nis për të mëkatuar. Do ta shohim në fakt teksa I studiojmë pasazhet. Por ka një cikël, ka një rrugë që në dukje është e mirë, por që na çon drejt mëkatit. Ndërsa shohim situatën e parë, ju ftoj t'i japim Bibla tek libri I Zanafillës, kapitulli 3. Janë në fakt pasazhe që kemi lexuar shpesh. Por tek Zanafilla kapitulli 3, vargjet 1 deri në 6, në faqen 3, nga fillimi I Biblës, na tregohet historia e rënies së njeriu. Ai moment kur gruaja Eva dëgjoi fjalët e Satanit dhe bëri atë që ishte kundër fjalës dhe urdhërimit të Perëndisë. Por jo çdo gjë filloi me mëkatin. Së pari, nëse mund të lexojmë vargun 1 aty thuhet, por gjarpri ishte më dinaku ndër të gjitha bishat e fushave që Zoti Perëndi kishte krijuar, dhe I tha gruas: "A ka thënë me të vërtetë Perëndia, mos hani nga të gjitha pemët e kopshtit?" Nuk është e shkruar drejt për drejt në varg, por mund të pyesim pak, pse gjarpri foli me gruan? Po Adami ku ishte?
mund të pyesim pak si ka mundësi që sapo djalli futi mendimet në mendjen e Evës, ajo zgjati dorën dhe mori prej frytit të ndaluar. Në fakt ne kuptojmë se Eva kishte qenë duke u vërdallisur, duke ardhur rreth e qark, po themi, asaj pemës të ndaluar, cilën Perëndia u kishte thënë nuk duhet të hani prej saj. Dhe të gjitha mëkatet kështu fillojnë. Fillojnë kur ne vërdallisemi në zonat e ndaluar. Fillojmë të endemi në mendimet e ndaluar. Ndoshta me qëllimin thjesht për t'i kaluar në mendje, jo për t'i bërë, jo për të kryer një mëkat, por ndoshta thjesht për të menduar, për ta parë ndoshta si është. Dhe ai është hapi i parë që do të na çojë drejt mëkatit. Së dyti, Eva fillon edhe dialogon me Satanin. Ja çfarë thuhet tek vargjet 2 dhe 3. Dhe gruaja ju përgjigj gjarprit dhe i tha: nga fruta e pemëve të kopshtit mund të ham, por nga fruta e pemës që është në mes të kopshtit, Perëndia ka thënë: mos hani dhe mos e prekni, ndryshe do të vdisni. Dhe në vargun pasues gjarpri përsëri i kthen përgjigje. Ky ishte hapi i dytë që do ta çonte Evën në mëkat. Ajo filloi të dialogoj me Satanin. Filloi të jepte arsye, të jepte përgjigje. Mbani mend çfarë bëri Jezusi kur Satani shtoi ta tundonte. I tha: shporru Satan. Nuk i tha: hajde të tregoj unë ty çfarë thot Bibla, por i tha: shporru. Kështu është shkruar. Dhe e largoi dhe nuk u ul të dialogonte me të. Por Eva u ul dhe i la hapësirë që ai të vazhdonte dhe të fuste në mendjen e saj ato mendime të gabuara që do ta çonin drejt mëkatit. Djalli i tha: nëse do të hani, do të jeni si Perëndia. I tha: Perëndia po ju mban larg diçkaje që është e mirë për ju. Dhe po jep të kuptonte se nëse ajo nuk do ta provonte frutin, nuk do ta dinte në të vërtetë se çfarë shihej pas tij. Dëgjoj, tha, fjala e Perëndisë është e pamjaftueshme. Ajo që Perëndia ka thënë mund mos jetë e vërtetë. Dhe Eva dyshoi. Dhe ky ishte hapi që do ta çonte më pas në mëkat. Tek vargu 6 thuhet: dhe gruaja pa që pema ishte e mirë për t'u ngrënë. Eva qëndroi dhe pa atë që ishte e ndaluar. Shumë herë e dim se çfarë na ndalohet, e dim se cilat janë ato gjëra që nuk janë për ne, që Perëndia ka thënë rrini larg tyre, dhe ne rrim aty afër dhe sodisim. Nuk do ta prekum, nuk do ta afrohem, por thjesht po e shoh. Të po bënte edhe Eva. Por ishte një tjetër hap që do ta çonte në mëkat. Ishte i këndshëm për t'u parë dhe kështu duket mëkati në fillim. Duket një gjë e mirë për ne. Është një gjë që duhet ta kemi patjetër. Një gjë që do na sjellë gëzim. Një gjë që ndoshta do ta përmirësojë jetën tonë. Tjetër gjë tek vargu 6 thuhet që ishte e këndshme për syt dhe që pema ishte e dëshirueshme për ta bërë të zgjuar dikë. Eva ndaloi, mbasi kishte qenë rreth e qark asaj zonës të ndaluar, duke u endur, pa qëllimin për të mëkatuar, pa qëllimin për të ngrënë prej frutit, pa qëllimin për të biseduar me Satanin. Ajo thjesht ishte duke u endur afër pemës së ndaluar. Pastaj ndaloi dhe filloi të dialogoj me Satanin. Pastaj ndaloi dhe e pa pemën që ishte e ndaluar për të. Dhe mbasi e pa, Bibla thot, dëshiroi. E pa që ishte e dëshirueshme për ta bërë të ditur dikë. Dhe ka ardhur momenti i asaj pikës së moskthimit. Tani nuk ka më rrugë pas për Evën. Dhe tek vargu 6 thuhet: dhe ajo mori nga fruta e saj. Po ende
ndaloj dhe dialogoj me Satanin, ndaloj dhe e pa bemën, dëgjoj fjalët e Satanit dhe dyshoj fjalën e Perëndis dhe mori dhe e finalizoi të gjitha të proces dhe mëkatoi kundër Perëndis. Ka një gënjeshtër në botë që thot është mirë për të parë pa prerë. Pra ti mund të vish vërtet disa gjërave të ndaluara dhe të mos i bësh. Por ja që kur ne jemi në vendin e gabuar, do të nxjerrim një hap tjetër, edhe një tjetër, edhe duam apo s'duam, do ta gjejmë veten duke bërë atë që është e keqe dhe e gabuar në sytë e Perëndis. Çfarë ndodhi me Evën? E humbi kontrollin dhe vargu 6 thot, mori nga fruti i pekës. Sa herë kemi qenë ndoshta thjesht duke u endur në disa vende fizike apo në disa zona mendime të jetës tonë, pa qëllimin për të mëkatuar, pa qëllimin për të shkuar larg Perëndis. Dhe pastaj kemi lënë hapësirë filozofisë së botës, mendimeve që na servir interneti e televizionit. Dhe kemi dyshuar fjalën e Zotit dhe pastaj e kemi gjetur veten duke marrë prej frytit të pemës së ndaluar. Është një shprehje që thotë, nëse Satani ja del që të bëj të mendosh për diçka dhe të banosh në të, do të thotë që mendimet e tua të jenë ndaj asaj gjëje, atëherë je vetëm një hap larg së kryerit mëkatit. Prandaj ne duhet të qëndrojmë larg zonave të ndaluar. Prandaj ne nuk duhet të endemi, qoftë dhe pa qëllimin për të mëkatuar. Prandaj ne nuk duhet të japim hapësirë djallit, por duhet të themi shporu Satan, sepse kështu është shkruar, në mënyrë që të mos e gjejmë veten duke marrë prej frytit të ndaluar. Si përfundoi e gjitha kjo situatë? Nëse mund të themi që ka përfunduar. Së pari Eva përfshiu dhe dikë tjetër. Bibla thotë i dha të haj edhe burrit të saj. Të dy përjetuan fajin, sepse kuptuan gjendjen e tyre. Të dy ju trembën Perëndis, sepse kuptuan se kishin mëkatuar dhe nuk ishin bindur fjalës së tij. Të dy u bën akuzues trem. Adami tha gruaja, gruaja tha gjarpri. Toka u mallkua për shkak të mëkatit të tyre. Vdekja u bë realitet për shkak të një fruti të ndaluar. Por ne që jemi besimtar, fakt e dim, nuk ishte problemi pse kishte pema një frut më pak, por ishte problemi se ata kishin mëkatuar ndaj fjalës së Zotit, sepse nuk ishin bindur dhe nuk ishin besuar në fjalën e tij. Ajo që Zoti tha nuk ishte mjaftueshme. Zoti kishte thënë ditën që do të hani prej saj, do të vdisni me siguri. Djalli tha, nuk është e vërtetë. Dhe për Evën, fjala e Perëndis nuk ishte e mjaftueshme. Kështu që le të bëjmë kujdes të mos endemi dhe të mos vimë vërdall në zona të ndaluara, të mos ulemi për të dialoguar me djallin, por ta mbajmë larg me të vërtetën e fjalës Perëndis. Që të mos e gjejmë veten duke zgjatur dorën e duke marrë prej frytit. Sepse pasojat do të jenë shumë të mëdha. Tek Romakëve 5:12 thuhet sepse ashtu si me anë të një njeriu të vetëm, mëkati hyri në botë, të mëkati ushtri tek dhe vdekja, po ashtu me anë të mëkatit vdekja, dhe vdekja ushtri tek të gjithë njerëzit, sepse të gjithë mëkatuan. Një njeri i vetëm. Eva, pastaj Adami, dhe pastaj të gjithë që lindën më pas trashëguan natyrën mëkatare. Mëkati ka pasoja, dhe pasojat jo gjithmonë do t'i vuajnë vetëm ne. Shumë herë do t'i vuajnë dhe të tjerët që janë rreth nesh. Së dyti kemi një shembull tjetër, dhe është shembulli i Akanit dhe i pasurisë së ndaluar. Perëndia u kishte dhënë një urdhër izraelitëve, ata duhet të shkonin ta pushtonin qytetin dhe nuk do të merrnin asgjë prej gjëje. Zakonisht luftëtarët merrnin pasuritë që gjenin si shpërblim për luftën e tyre.
Por Perëndia u kishte thënë, nuk do të merrni asgjë prej gjëje. Tek libri i Josueut, nëse mund ta hapim Biblën aty, te kapitulli 7, në faqen 226, janë vargjet 19 deri në 26 që thonë: Atëherë Josueu i tha Akanit: Biri im, të lutem, mbushe me lavdi Zotin, Perëndinë e Izraelit, rrëfeja atij dhe më thuaj atë që ke bërë, mos ma fshih. Akani u përgjigj Josueut dhe i tha: Në të vërtetë jam unë që kam mëkatuar kundër Zotit, Perëndisë së Izraelit, dhe ja ç'kam bërë. Kur pash midis plaçkës një mantel të bukur shinari, 200 sikla argjendi dhe një shufër ari që peshon 50 sikla, pata një dëshirë të madhe për to dhe i mora. Dhe ja, i kam fshehur në tokë në mes të çadrës sime dhe argjendi është poshtë saj. Atëherë Josueu dërgoi lajmtar që vrapua në çadër dhe ja, plaçka ishte fshehur në çadrën e tij dhe argjendi ndodhej poshtë. Ata e morën nga çadra, ja quan Josueut dhe tërë bijve të Izraelit dhe e vendosën përpara Zotit. Atëherë Josueu dhe tërë Izraeli bashkë me të mori Akanin, birin e Zerahut, argjendin, mantelin, shufrën prej ari, bijt dhe bijat e tij, qetë e tij, gomerët e tij, delet e tij dhe të gjitha gjërat që i përkisnin dhe i ngjitin në luginën e Akorit. Dhe Josueu tha: Pse na vure në telashe? Zoti do të vërë në telashe ty sot. Dhe i tërë Izraeli e vrau me gur, dhe pasi e vran me gur, e dogjën në zjarr. Pastaj ngritën mbi të një grumbull të madh gurësh që ekziston edhe sot. Kështu Zoti u qetësua nga rrëmbimi i zemërimit të tij, prandaj ky vend quhet edhe sot Lugina e Akorit. Fakt tek vargu 21, Akani na tregon se çfarë ndodhi me të. Ai nuk ishte shkuar në betejë me qëllimin për të marrë pasurinë që do të gjente. Nuk ishte shkuar në betejë duke menduar çfarë mund të bëj diçka që të marrë mbi veten time dhe mbi popullin tim zemërimin e Perëndisë. Nuk ishte shkuar duke menduar çfarë mund të bëj unë një gjë që të inatoset kaq shumë Josueu me mua dhe populli, sa të më çojnë në vdekje mua, familje dhe gjithë pasurinë time. Akani kishte shkuar në luftë. Por ja çfarë ndodhi tek vargu 2. Kur pash midis plaçkës një mantel. Nuk është sa i manteli ishte ngritur me ndonjë shkop aty si flamure dhe ishte i dukshëm për gjithë. Akani po ende në territoret e gabuara. Dhe ai thot pash dhe tek vargu 21 pata një dëshirë të madhe për to. Akani ndaloi për të parë diçka që nuk i duhej. Fakt Perëndia kishte qenë shumë i qartë. Nuk do të merrni asgjë prej gjëje. Por ai thot i pash dhe i ka parë mirë sepse arriti t'i dallonte çfarë ishin dhe pata një dëshirë të madhe për to. Dhe çfarë ndodhi? Mbasi i pa, mbasi i dëshiroi, vargu vazhdon dhe thot, i mora. Ne shohim gjërat që s'duhet i shohim dhe duam apo s'duam lind në zemrën tonë dëshira për t'i pakur. Dhe pastaj jemi vetëm një hap larg për të zgjatur dorën dhe për t'i marrë dhe për t'i fshehur në çadër. Ai e humbi kontrollin, mendoi se do ishin para atleta, pasuri e lehtë, mendoi se ndoshta edhe nëse do kapej, do ishte një gjë që do ndikonte vetëm mbi Akanin, por realiteti ishte tjetër. Si përfundoi situata e tij? Fakte lexuam dhe çdo gjë humbi. Por pa shkuar tek humbja e jetës së tij dhe të familjes së tij. Së pari ai e fshehu atë që mori në çadër. E dini çfarë do të thotë kjo? Jetoi për një farë kohe me mëkate. Na duket sikur mëkatuam edhe mbaron me një ditë. Por kur ne shkojmë drejt mëkatit, atëherë rrim aty dhe e bëjmë pjesë të çadrës edhe të banesës tonë.
Pastaj bekimet e Perëndis nuk ishin më mbi Izraelin. Në fakt, ata kishin fituar ndaj shumë kundërshtarëve me një numër shumë të ulët ushtarësh. Shumë herë kishin luftuar pa luftë fare, vetëm me të rënat e borive, sepse Perëndia luftonte për ta. Por kur Akani mëkatoi, bekimet e Perëndis jo vetëm u larguan nga familja e tij, por u larguan nga gjithë asambleja e Izraelit. Në betejë me Ajin, pasi Akani kishte vjedhur pasurinë, 36 burrat e Izraelit humbën jetën. Pse? Për shkak të mëkatit të një njeriu që nuk doli në mëngjes dhe tha si do mëkatoj sot ose çfarë do vjedh tek ajo betejë që do bëjmë, por ndërsa ishte në betejë, ndaloi dhe pa ato që s'duhet i shikonte. Dhe pati dëshirë për t'i marrë dhe pastaj i mori dhe i çoi në çadrën e tij. Kështu fillon në fakt mëkati. Ndalojmë aty ku nuk duhet, i çojmë mendimet dhe shikimin ton tek gjërat e ndaluara, mendojmë se nuk do bëjmë asnjë mëkat, thjesht po i shohim. Dhe papritur e gjejmë veten në fund humnerës. Dhe përsëri pasojat i vuajti Akani, i vuajti familja, fakt i vuajti gjithë asambleja e Izraelit, sepse bekimet e Perëndis u larguan prej tyre. Derisa ata e zgjidhën problemin e Akanit dhe Perëndia thot humbi zemrimin që kishte. Situata e tretë, situata e Davidit dhe e gruas së ndaluar. Fillon po njësoj, prandaj titulli i këtij mesazhi është cikli i mëkatit, sepse po ta shohim, është e njëjta situatë që përsëritet. Ndalojmë aty ku nuk duhet, shohim atë që është e ndaluar, e dëshirojmë atë që është e ndaluar, dhe Perëndia thotë ti nuk duhet ta kesh, dhe përfundojmë duke arritur në mëkat. Si filloi mëkati i Davidit në këtë situatë në fakt? Bibla thotë në kohën kur mbretërit shkojnë në betejë, Davidi qëndroi pas dhe ishte pa punë. Po ende në pallatin e tij mbretëror. Le ta hapim tek 2 Samueli. Samueli kapitulli 11 në faqen 320 dhe ja çfarë thuhet në vargun e parë. Në fillimin e vitit të ri, në kohën kur mbretërit shkojnë të luftojnë, Davidi dërgoi Joabin me shërbëtorët e tij dhe me tërë Izraelin për të shkatruar vendin e bijve të Amonit dhe për të rrethuar Rabahun, por Davidi mbeti në Jeruzalem. Një mbrëmje u ngrit nga shtrati i tij dhe filloi të shëtiste në taracën e pallatit mbretëror. Nga taraca pa një grua që po bënte banjo dhe gruaja ishte shumë e bukur. Davidi qëndroi pas në një kohë kur mbretërit thot vargu shkonin të luftonin. Dhe filloi të endej në taracën e pallatit të tij mbretëror. Së dyti, vargu 2 thot, pa një grua që po bënte banjë. Dhe problemi nuk ishte që e pa. Problemi ishte që i dha një shikim të dytë, një shikim të tretë, e kështu me radhë. Dhe ndaloi të shikonte atë që ishte e ndaluar. Nuk u nis, po çohem një nga krevati të shoh çfarë mëkati mund të bëj tani. Si mund ta mërzis Perëndin. Por u nis duke u endur pas një qëllim, pastaj ndaloi duke parë atë që ishte e gabuar. Dhe pastaj tek vargu 3, kështu Davidi dërgoi të kërkoi informata për gruan dhe i than, është Batsheba, bia e Elaimit, bashkëshortja e Eliteut Uria. Brodhi pa atë që s'duhej dhe pastaj e dëshiroi dhe kërkoi njerëz që t'i interesoheshin për të. Çfarë bëri Davidi më pas? E humbi kontrollin dhe në dijeni të situatës së plot, në dijeni të faktit që ishte e martuar, në dijeni të faktit që Perëndia e kishte ndaluar nga një gjë e tillë, ai shkoi në mëkat.
Dhe si përfundoi situata? Po ta lexojmë gjithë pasazhin. Përfundon me një fëmijë jashtë martese, përfundon me një burr të vrarë, sepse Davidi qëllimisht i kërkon drejtuesve të ushtrisë që ta nxjerrin në vijën e parë të luftës bashkëshortin e Batshebës. Përfundon me një kapiten i cili u bë pjesë e mëkatit, se u bë bashkëpunëtor në krim, po themi, duke ndjekur disa urdhra që s'kishin lidhje me luftën e tij të drejtë për drejtë, dhe një dështim i pafund për familjen e Davidit, me të gjitha situatat që krijohen më pas me bijtë e tij për shkak të një mëkati. Të paqëllimshëm në duke, apo jo? Por po ende, pastaj ndaloi dhe pastaj shkoi në mëkat. Ndoshta shumë herë kemi gjetur veten në një situatë ku kemi thënë si përfundova këtu. Nuk mendoj që ndonjëri nga ne zgjohet në mëngjes duke menduar si mund të mëkatoj, si mund të bëj diçka në dëm të jetës së tij, në dëm të dëshmisë së tij, në dëm të shërbimit ndaj Krishtit, apo kundër Perëndis. Asnjë nga ne nuk zgjohet me këtë mendim në mendje. Por ne duhet vendosim të mos sorollatemi në ato zonat e tundimit, të mos ulemi për të dëgjuar argumentat e djallit, të mos ndalojmë për ta parë atë që është ndaluar, dhe të vendosim për të mos dëshiruar atë që nuk është e jona dhe nuk na takon. Mos harroni se mëkati do të na vjedhë bekimet e Perëndis, do të shkatrojë dëshminë tonë, do të shkatrojë shumë herë trupin ton, dhe do të sjellë hidhërim në jetën e gjithë secilit prej nesh që shkon pas mëkatit. E di që nuk kemi në qëllim në vetvete, hajde të mëkatojmë. Por le të bëjmë kujdes që të mos nisim këtë ciklin, që duam apo s'duam, pastaj do të na çojë drejt mëkatit. Edhe një herë tham, të rrim larg zonave të tundimit, të mos endemi, të mos sorollatemi kot, të mos ulemi për të dëgjuar argumentat e djallit, ta mbajmë larg duke thënë shporu Satan, të mos ndalojmë për